Jemi mësuar që të shohim çdo ditë banorë që kultivojnë sipërfaqe të mëdha të fruktikulturës, por rasti i Xhevdet Kretës nga fshati Vajkali i Buqizës është krejt ndryshe. Plot 11 dynym tokë të tij Xhevdeti i ka me shkurrën halore Dollinj. Në fakt kjo sipërfaqe nuk është kultivuar nga dora e tij, por është rrësisht natyrale. Xhevdet Keta po kujdeset për të ruajtur këtë sipërfaqe me bimë medicinale për vitesh. Ai thotë se qëllimi është të mbajnë sipërfaqe e gjelbër dhe të kontribuojnë në shtimin e oksigjenit. Për shkak se kjo sipërfaqe ndodhet jo shumë larg banesës së tij, Xhevdeti shpreh se nuk lejon askënd ta prek. Hera para punë është natyrë origjinale siç e ka falë Allahu më. Dhe e dyta për pastërti, për sot gjelbrimin e po e paguim mirë Allahu i drejtë. Ne po bëjmë çështë të mundur që ta shtojmë gjelbrimin e jo ta presim apo bëjmë ne diçka tjetër. Që i pëmë dekorative është të bos të thëmë, më shku posh ka shmi me stratosferike. I bretë tegrë me emil, dhëtë me prit 4 vjetë pak të me zonë, së sa të preqë, si i thomë i lavit. E gjitha kjo është për pasri majri, për regullim veni, malëci jemi, pa gjelbrim, pa funksionon asë i gjo, plus zbutë në klimen, jenë gjitha arsyet që mund t'i bëjmë të shërbim. U kam bo shërbim, thjesht i kam krasit, se për mjëllët i ka falë zotit më vetë, thjesht një mimajtje, asë i gjo, një përkushtim që gjithkush mund të bëje diçka që ka për shpijës, si një pyllë, si një diçka është bugurin natyrore, mirë është me pas kushdo, po si kur kanë rrjetë në gjajet vetë për shpilëzim, jo për shpilëzim, po me që e kam pas edhe a për shpijës, jam minuta mirë majë. Ashtu si që ka natyra originale, ashtu e kam lanë në unë, thjeshtë një mirë majtje bëhe dhe nuk lejes një të prese. Kjo është. Kjo shkon ke 12 dylim, komplet Dollinj është. Me gjithë se Xhevdeti të regon qëllimin e mirë të kësaj sipërfaqe me Dollinj që jo vetëm është gjelbëruar në çdo stim të vitit dhe japi një panoram të veçantë dekorative, por ato prodhojnë fruta me vlera medicinale që mund t'ju japë familjes Keta të ardhura ekonomike.